Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në lëndën e gjuhës shqipe do të marrim temën Un jam Malala. Jemi në studimin e tekstit argumentues si pjesë e tekstit letrar, do të shikojmë sot tekstin argumentues dhe llojet e tij. Rezultatet e të nxënit në këtë temë janë: të vendosim në marrëdhënie fjalët kyçe duke patur si element helbësor të kësaj lidhje argumentin. Të dallojmë tekstin argumentues si pjesë të tekstit jo letrar, mbështetur në fragmentin e tekstit, të argumentojmë qëndrimet në lidhje me çështjen e trajtuar në tekst, të dallojmë shprehjet e figurshme dhe përsëritjet duke treguar funksionin e tyre, dhe në fund do të hartojmë një tekst të shkurtër argumentues. Fjalët kyç janë tekst argumentues, bind, fakte, opinione, shembuj, tezë, argument, të drejta, arsimim, vendosmëri. Në mësimet e kaluara kemi parë tekstin jo letrar, i cili ka funksion praktik dhe qëllimi i tij është të udhëzoj dhe të informoj. Në llojet e tekstit jo letrar kemi parë gjithashtu tekstet rrëfyese përmes përshkrimit të intervistës kronikës, kemi parë tekstet shpjeguese, tekstet informuese dhe sot do njihemi me tekstin argumentues. Përpara se të vijojmë me tekstin argumentues, mësuesja duhet ta lidh pak mendimet në lidhje me jetën konkrete. A ju ka pëlqyer shpesh në jetën e përditshme të jepni mendimin rreth një çështje të caktuar dhe të bini të tjerët të mendojnë njësoj si ju? Sa të lehtë apo të vështirë keni pasur që të tjerët të mendojnë sipas arsyetimit tuaj? Po në familjen tuaj shpesh ju ka ndodhur që ju është dashur pun të bindni prindrit, motrat, vëllezërit apo miqt tuaj për një çështje të caktuar? Si keni vepruar? Bindjen e keni realizuar përmes arsyetimit apo përmes urdhrit? Dhe mësuesja po ju thotë që të bindni të tjerët duhet që bindjen ta krijoni përmes arsyetimit, sepse të urdhëroni nuk është argument. Njëkohësisht, as bindja e verbër nuk është arsyetim. Atëherë, unë po ju përmend gjithashtu një thënie të autorit të madh Victor Hugo: kush lexon mendon, dhe kush mendon arsyeton. Të argumentosh do të thotë që të mbrosh me argumenta, me prova, me fakte, opinionin tënd personal për një problem apo për një çështje të caktuar. Pra teksti argumentues ka si qëllim të bindë lexuesin për një çështje të caktuar patjetër nëpërmjet fakteve, shembujve, provave, gjykimeve praktike. Teksti është i ndërtuar kryesisht mbi pyetjen pse dhe çfarë. Autori i një teksti argumentues formulon një tezë, pra një çështje, e cila shfaqet e gatshme për lexuesin ose ndonjëherë është e nënkuptuar. Teza është një pohim, një ide kyçe mbi të cilën ndërtohet i gjithë teksti. Vërtetësia e kësaj teze dhe argumenti të saj varet nga opinionet e autorit, argumentet që ai sjell për ta mbështetur atë dhe për ta bindur kështu lexuesin. Ka një strukturë standarde: hyrja, teza, argumenti dhe mbyllja. Gjuha është ndërtuar me një leksik të pasur në përshtatje me temën. Përdoret koha e tashme nëse flitet për një çështje aktuale dhe koha e kryer thjesht nëse tema ka të bëjë me të shkuarën. Llojet e tekstit argumentues janë opinione, fjalime, ese argumentuese, reklama, artikuj shkencor dhe publicistik. Struktura e tekstit argumentues është ndërtuar sipas kësaj skeme. Hyrja është paragrafi në të cilën paraqiten çështjet kryesore. Teza është paragrafi ku ne shprehim një pohim në të cilin shprehet një gjykim, vërtetësia e të cilit duhet provuar dhe argumentuar. Argumentet janë fakte të dhëna, të cilat autori i ndërton në mënyrë bindëse për të mbrojtur tezën e shprehur prej tij. Kemi dhe kundërtezën, që janë mendimet kundra që dalin në pah, por që do t'i shohim ose do t'i rimarim në klasat e mësipërme. Mbyllja vjen si një paragraf që ripohon, risjell dhe njëherë çështjen apo tezën e trajtuar. Sot ne do të shikojmë fjalimin publik si lloj të tekstit argumentues, dhe konkretisht na vjen përmes temës Un jam Malala. Po kush është Malala? Malala Yousafzai është e lindur në 12 korrik të vitit 1997. Ajo është një aktiviste pakistaneze
e njohur për mbrojtjen e të drejtave të njeriut për arsimim. Në vendin e saj të lindjes në veri perëndim të Pakistanit, talibanët ua kishin ndaluar vajzave të shkonin në shkollë. Ajo është fituesja më e re në moshën e çmimit Nobel për paqen. Kur ajo ishte 11 apo 12 vjeçë, shkroi me pseudonimin për BBC-n, duke përshkruar me ullësi jetën e saj nën pushtimin e talibanëve. Përpjekjet e tyre për të marrë kontrollin e vendit dhe pikpamjet e saj për mbrojtjen e arsimimit, të edukimit dhe të drejtave të njeriut. Ky libër ka tronditur botën, jo thjesht se shkruar nga një nobelista në përpjekjet për të zhvilluar arsimin në Pakistan, por vjen edhe historia 19-vjeçares e cila është qelluar nga talibanët. Washington Post thot për këtë libër, gozhdues: është e vështirë të imagjinosh një kronik lufte më prekse përveç se ndoshta ditarit e Ana Frankut. Kur talibanët morën kontrollin e luginës Swat në Pakistan, një vajzë ngriti zërin e saj. Malala Yousafzai refuzoi që të bëndin të heshte dhe luftoi për të drejtën e saj për të arsimuar. Në tetor të vitit 2012, kur ishte 15 vjeçë, Malala pothuaj e pagoi këtë gjë me jetën e saj. Atë e qëllua në kokë, kur po butonte me autobus nga shkolla në shtëpi, dhe pak vetë pritën që ajo të mbijetonte. Por, në fakt, shërimi heroik i Malalës e ka çuar atë në një udhëtim të jashtëzakonshëm nga një luginë e largët në Pakistanin Verior në korridoret e Shteteve të Bashkuara në New York. Në moshën 16 vjeçare, ajo shfaq si një simbol global i protestës paqësore. Një vit më vonë, ajo u bë fituesja më e re në botë e çmimit Nobel për paqe. Fjalimi publik si tekst argumentues, pra konkretisht tek unë jam Malala. Edhe në jetën tonë të përditshme, apo në vitin e ri shkollor, ne kemi parë që ata antarë ose senatorë që janë mbledhur përballë jush kanë bajtur një fjalim përballë shokëve. Dhe nuk ka qenë tjetër vetë se bindja për të zgjedhur senator, ajo pjesa e fjalës që ata kanë bajtur përpara klasës ose më gjerë përpara shkollës, ka qenë një fjalim publik. Dhe e njëjta gjë do të shikohet edhe në konkretisht e kalimi publik si tekst argumentues unë jam Malala. Shohim strukturën e tekstit nga afër. Ka një strukturë të orientuar. Hyrja ka qëllim të motivoj dëgjuesin. Konkretisht, motivimi ndodh përmes fjalës të dashur vëllezër dhe motra. Bani mend diçka. Dita e Malalës nuk është dita ime. E sotmja është dita e çdo njërit prej jush. E çdo gruaje, e çdo djali, e çdo vajze që ka ngritur zërin në të drejtat e veta. Zhvillimi i përgjigjet pyetjes çfarë. Pra, Malala tregon çfarë ka ndodhur dhe cila është kauza e saj. Paraqiten fakte dhe dëshmi që të jetë sa më bindëse tek dëgjuesi. Konkretisht, një prej fakteve që ajo tregon është: mijëra njerëz janë vrarë nga terroristët dhe miliona janë plagosur. Unë jam një prej tyre. Më nën tetor të vitit 2012, talibanët më qelluan në të majtë të ballit. Fjalët janë të zgjedhura me kujdes duke treguar qartësinë atë që tregon. Sot nuk po flas për vetëm për vete, po për të gjitha vajzat dhe djemt. Sot e ngre zërin dhe vijon më tej fjalimin. Po të shohim gjuhën, gjuha është e përdorur në kohën e tashme, pra sepse i referohet ngjarjes aktuale. Por shpeshherë do të shikojmë dhe gjuhën e figurshme ose përsëritjen e fjalëve. Gjuha e figurshme për shembull tek metafora, plumbat do të na bënin të heshtnim, apo fjalët që përsëriten për të theksuar mendimin tek dëgjuesi ose për rifeksimin e idesë. Çdo grua, çdo djali, çdo vajza. Në fund, mbyllja paraqitet përmes një mesazhi. Një fëmijë, një mësues, një stilolaps dhe një libër mund të ndryshojë botën. Vjen më pas tashmë detyra për ju. Do të shkruani te ju një tekst të shkurtër argumentues, tema e të cilit të jetë thënia e Malalës, si në fotografinë e paraqitur. Argumentoni me sa më shumë fakte dhe shembuj, duke ndjekur strukturën që mësuesja kishte parashtruar pak më lart. Pra, teza që ju do të shtroni është tema e te mesazhi i Malalës. Një fëmijë, një mësues, një stilolaps dhe një libër mund të ndryshojë botën. Punë të mbarë dhe faleminderit.